vlla, s'më probleme me ty. Ti e di që o vlla, subhanallah rëp, nënë e motër, subhanallah më vdekshin rëp. Pa të keq. Ça ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza mall, ça ndodhi? Që je rëp më pill, jam ndru në mall. Ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rëp ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurrë nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurrë, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o Guç. Me rob shpie. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fortë, i ke njerëzit e fortë, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një Na? Njeh kushërinjtë e mi. Rob ti njoh kushuritë e tu i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje Se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë s'i njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një po, vit. Po, ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty, Ti e di që, o vlla, subhanallah, rëp, nënë e motër, subhanallah më vdekshin, rëp. Pa të keq. Ça ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza mall, ça ndodhi? Që je rëp më pill, jam ndru në mall. Ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rëp ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurrë nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurrë, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o Guç. Me rob shpie. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fortë, i ke njerëzit e fortë, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një Na? Njeh kushërinjtë e mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, Se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë s'i njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një po, vit. Po, ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty, Ti e di që, o vlla, subhanallah, rëp, nënë e motër, subhanallah më vdekshin, rëp. Pa të keq. Ça ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza mall, ça ndodhi? Që je rëp më pill, jam ndru në mall. Ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rëp ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurrë nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurrë, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o Guç. Me rob shpie. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fortë, i ke njerëzit e fortë, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një Na? Njeh kushërinjtë e mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, Se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë s'i njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një po, vit. Po, ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty, Ti e di që, o vlla, subhanallah, rëp, nënë e motër, subhanallah më vdekshin, rëp. Pa të keq. Ça ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza mall, ça ndodhi? Që je rëp më pill, jam ndru në mall. Ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rëp ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurrë nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurrë, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o Guç. Me rob shpie. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fortë, i ke njerëzit e fortë, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një Na? Njeh kushërinjtë e mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, Se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë s'i njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një po, vit. Po, ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty, Ti e di që, o vlla, subhanallah, rëp, nënë e motër, subhanallah më vdekshin, rëp. Pa të keq. Ça ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza mall, ça ndodhi? Që je rëp më pill, jam ndru në mall. Ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rëp ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurrë nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurrë, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o Guç. Me rob shpije. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fort, i ke njerëzit e fort, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një, Na? një kushurin të mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë si njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një vit. Ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty. bro. Ti e di që, o vlla, subhanallah, rë, nënë e motër, subhanallah më vdekshin rë. Pa të keq. Ka ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza madhe, ça ndodhi, që je rë më pil, jam ndru në mall, ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rob ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurr nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurr, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o kush. Me rob shpije. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fort, i ke njerëzit e fort, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një, Na? një kushurin të mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë si njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një vit. Ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty. bro. Ti e di që, o vlla, subhanallah, rë, nënë e motër, subhanallah më vdekshin rë. Pa të keq. Ka ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza madhe, ça ndodhi, që je rë më pil, jam ndru në mall, ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rob ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurr nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurr, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o kush. Me rob shpije. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fort, i ke njerëzit e fort, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një, Na? një kushurin të mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë si njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një vit. Ti nuk ke, o vlla, s'më probleme me ty. bro. Ti e di që, o vlla, subhanallah, rë, nënë e motër, subhanallah më vdekshin rë. Pa të keq. Ka ndodhi? Ça ndodhi? Kam pi katër viza madhe, ça ndodhi, që je rë më pil, jam ndru në mall, ça ndodhi, thot, unë ndru në mall, ti thu ça ndodhi. O Guço, respekte. Rob ti je djalë i mirë, që s'më ke sha, pa sha kokën e djalit, kurr nuk të shaj. Më vdekt ai djalë, nuk të shaj kurr, vetëm mos më shaj. A kupton? Më le rehat o kush. Me rob shpije. Respekte për ton kushuritë e tu, e ke fisin e fort, i ke njerëzit e fort, respekte për ton Fierin, nuk kam punë me Fierin as me ty. Një, Na? një kushurin të mi. Rob ti njoh kushuritë e tu, i ke çuna me bole, karderra. Ju kërkoj falje, se mund të kem thënë, jo, me, me ata s'kam pas punë. Një kushëri, vlla, se unë si njoh, nga ajo që jam rrit shumë, vetëm një vit. Ti nuk ke, o.